E mi stërvitur me u. Ja. Ti ke bo stërvitje, jam dakord, super. Unë kam bo stërvitje tu. Po dhe për mua thonë, apo nëse s'e bën? Po ti atë për atë e bën, më, se për çfarë e bën? Asnjë s'e bën për hall tu, mendoj unë. Unë i pari dhe pastaj ju e dini vetë, unë di timen. Flas për vete. Më intereson që që ndrua emrin Lorenz. Prap. A, do ta marrësh vesh. Që ajo ke interesant. Pra. Ajo është kleçka. Po ajo është pak kleçka. Atë do të gjesh. Po çfarë thot? Unë i kam ndru menin Kristit. Ti le të u marr me atë. Merro me atë gjën pra. Po, merru pra me atë gjën. Që ne themi ujku ti thu gjurmët. Ujku ore. Ore ku është ujku? Ore gjurmët thot ky. Çka ke interesant? Ore unë do gjurmë. Ujku. Ujku ore ke aty thot. Ore nga shkoi ky ujku aty? E pa çka. Çka ke interesant? Se tu larguni. Jam shumë interesant. Tu larguni. Unë jam shumë interesant. Do të afru prapë. Bravo. Po ku e di ti? Afru për me të përdorur ty, a për më përdorur. Po ku e di ti që u largu? E dej, ai u afru, gjë gjë, si çfarë thotë, çka gabimi bën? Ndoshta aty ku është larg është dhe më afër se Po Kris, si çka gabimi bën kur flet, se flet pa mendu, thot, a tu afru ty që ta përdorësh ti. A kupton ku je? Jo, a tu afru që ajo me të përdor ty, a ti me përdor ato? E pra, po si ajo më afrohet mua që ta përdor unë atë, si? Po sikur ta kem bërë si skemë që ne të flasim pikërisht për këtë gjë ose ti të flasësh pikërisht për këtë gjë. Nuk e mendoj se nuk mendua. Ka shumë gjëra vëlla. Ti i bërë gjëra. Edhe ti kujton se unë do t'jap përgjigje? Po, po si mund të ta jap përgjigjen unë ty jo burr? Kaq shpejt. E po për pres. Pa, pa, sa do presësh? Po shoh. Deri atë luajmë. Pa, unë këtu jam. Pa ajo është vetë loja. Kjo është loja. Këtu këtu luaj. Ajo është loja. Të zbulosh atë.